Ishin disa përshqytimeve kryesore, ndalemi tani gjerësisht, koronavirusi ka marrë jetën regjizorit njohur Muharrem Feyzo në moshën 87 vjeçare. Lajmi u bë i ditur nga djali i tij, i cili i kërkon falje të atit që nuk mundi të jepte dot asnjë gotë ujë për shkak të izolimit. Muharrem Feyzo mbante titullin Naim Frashëri dhe Mjeshtër i Madh. Miqtë e tij Reshat Arbana, Robert Drenika kujtojnë punën me të në filmat e njohur. Të mirë babo, më falë që nuk të përkdhela dot e së dhash dot një gotuj. Nuk e meritoje një ikje të tillë. Artisti ynë, miku, baba i përgjëruar bashkëshorti jetës. Me këto fjale ka njoftuar humbjen e të atit Gjoardit Feyzo. Fisniku i kinemas shqiptare Muharrem Feyzo është ndarë nga jeta në moshën 87 vjeçare. A ju shua në një spital në Itali ku kuroi prej disa javësh për shkak të një sëmundje e të rëndë. Leme, si që thrisnin miqt, ishte piktor e skulptor, por u bëj njohur si regjizor. Me filmat e kinostudios Mësojntorja, Fije që priten, Operacion Zjarri, Muri i Gjall, Guna për mbi Tela dhe si bashkautori filmit Kapedani. Mjeshtër Grimi dhe Profesori Grimit, Feyzo veçohet nga miqtë për urtësinë e qetësinë, pavarësisht se jeta e tij dhe sistemi politik do ta degdiste në kukës, ai nuk do të fliste kurrë me mbledh, as për kolegët, as për ata që i larguan nga Tirana. Aktori i njohur Reshat Arbana tha për News 24 se ikja e Feyzos është shkëputje një qerdani të kinemas shqiptare. Duke kujtuar punën me të filmi Fije që priten, Arbana theksoi se Feyzo ishte një prej regjisorëve më të mirë shqiptar. Po ka që vlerësoj atë edhe aktori i njohur Robert Drenika në një komunikim për News 24, duke kujtuar punën me të te Kapedani dhe Fije që priten. Drenika kujtoi se dikur kur e shihte të luante në teatr e kishte zili, ndërsa kur nisi të punonte me të çmonte profesionalizmin. Duke sjell në vëmendje se si i hoqën rolin te filmi Fije që priten, Drenika kujton se Feyzo e mbështeti atë jo vetëm se ishte regjisor i filmit. Vitën më parë, Feyzo botoi një libër me kujtime duke skalitur në të, Portrete të dashura e kohë të mallkuara. Muharrem Feyzo mbetet një prej emrave që kontribuoi në themelimin e kinemas shqiptare, ndonëse në kohë të vështira e me censurë të theksuar.